Personalisht mendoj që duhet të ishim më shumë agresiv. Duhet të kemi të kuptojmë që asnjë ndeshje nuk është e lehtë për ne, edhe pse skuadra e Vardarit është një skuadër që si vjet ka shumë probleme, ne nuk duhet ta mendojmë kështu, duhet mendojmë që jemi për herë të saktë dhe të përqendruar 100%. Por gjithsesi shumë e rëndësishme në kampionat është që të marrim 3 pikat. Arritëm të marrim këto 3 pikë dhe vazhdojmë të shijojmë të jemi të përqendruar dhe shumë kujdesshëm sepse kampionati është sa vjen bëhet dhe më i fortë. Thoni duhet të ishim më agresiv. Sigurisht këtë ua keni thënë lojtarëve. Çka mendoni se nuk shkon që nuk jepet ajo që kërkoni? Jo, nuk është se nuk shkon, por nganjëherë duam apo s'duam ne kur shohim një kundërshtar që është nën potencialin ton, atëherë vetë përqendrimi bie. Kështu që nuk është se nuk e kemi. Ne e kemi, jemi të kujdesshëm, përqendruar, por janë momente, janë to momente që ne nuk duhet gabojmë sepse ne nuk na lejohet bëjmë asnjë gabim. Nëse tek kjo që thoni agresiviteti do të jetë më në nivel, besoj që jeni i gëzuar me faktin si reagon skuadra, qoftë në Kratov kur ishim në negativ dhe përmbysëm, qoftë sot kur pranuam gol fare pranë Epërsisë, më pas skuadra menaxhon, fiton dhe kjo që thoni nuk duhet gabojmë, po bën mirë sepse gabojmë kundërshtarët dhe shkëputemi në 8 pikë përpara. Po sigurisht, kjo është gjithë situata që ne duhet të arrim kuptojmë, siç edhe e dim, që ne jemi vetëm në këtë luftë. Dhe ne na marrim në luftë vetëm forca jonë, përqendrimi jonë, karakteri jonë. Shkëndija është e tillë dhe ne duhet të jemi prandethëm, duhet të jemi të kujdesshëm dhe duhet të jemi agresiv, sepse nëpërmjet agresivitetit dhe përqendrimit, unë mendoj që skuadra pastaj vepron dhe del keq cilësia që kemi brenda.